Gol! Gol, shqipe. Sa hyni që ki lojtar drejt. Kena me ba një challenge, mos me hangër as një gol prej kundërshtarit. Këshyrë deri në fund video. Shqipët e mia, sot kena m'jau gërdit futbolin do e dove. Mirë se erdhët, shqipët, të një video e re me lojën eFootball 2026, për ndryshe PES 2026. Për ju që e njihni, është një lojë me futboll. Kështu që hajde shkojna me u lidh me naj jaran këtu me lujt. Okej, shqipe, qysh po shihet, jena lidh me këtë jaranin këtu. Koka maj fort se unë me rank ky. Kështu që du na mu koncentru me mujt mi dhon golla këtij. Okej, t'ja u kallzoj, shqipe, ekipën tem. Që, shqipe, kam Ronaldon këtu, Leon, Messi këtu në mes. Messi në mes. Edhe Lamine Yamal atje edhe këto lojtarë tjerë që pishini, këto i kam rezerva, Mbappe aty e kam. Okej, ky e paska Ronaldon, okej, fort koka edhe ky. Kështu që hajde shkojna mja fut ready. Qysh po shihet, loja veç se është duke nis. Okej. Ronaldon këtu e kam. Lamine Yamali. Okej. Qysh po shihet, po dika me lujt ky lojën. Po diktohet stil, shqipe, që po din me lujt. Hajde mu munu, mos me lan me dhon gol ki far jarani. Okej. Për pak Ronaldo s'ke të i shku top. Leo. Okej. Oh, për pak të Ronaldo. Shqipe, ju, shka duhet me ba midne me like nëse ju pëlqen e futbolli, shqipe. A. E s'mër mos e lejo qy Nuno Mendezin e paska. Shqipe, e këshirni ju botërorin, nëse po, shkruani në komente. Dhe cila ekip është, cili shtet është i preferumi juj. Ue, shqipe, e kam Iker Casillasin, për ju që e njihni, u kam një legjend portier. Okej, Leao i shpejtje, hajde. Ronaldo me krije atje. Offside më duket ke. Okej. Ua, mos e le, që ajo mere topin. E, cmër. Okej. Na ka ik, na ka ik. Ku ki far jarani, shqipe, e paska mbrojtjen e fort e paska. S'po na lejoj ka me hy hiq. Okej, e kena ba. Shut! Çfar shuti ka ba David Beckham aty. Ua, Pepsi. Ku do me shku, ua, Pepsi. Shqipe, Messi është i fort në këtë loj, po dush me dit me përdor. A pe din qysh. Okej, ma me ca. Oh, ka driblat fort, ka driblat. Hekja topin Ronaldo se i rrezikshëm më për golla. Messi vs Messi, e pa të, shqipe? Okej, David Beckham, Lamine Yamal, Ronaldo, deri tek Messi. Messi, Ronaldo, ah, offside ke Ronaldo, shit. Okej, pedejm që u kanë offside, hajde. Hala 0-0, shqipe, rezultati po është për momentin. Ky, shqipe, me rank është maj fort se unë, po na përsëri duna mu munu me mujt këto. David Beckham, Lamine Yamal. Okej, Ronaldo, oh, të kuq. Ka kajt në anën. Okej, karton të verdh i ka dhënë. Kryesorja se la pa karton, shqipe, se. Hajde, shqipe, ti krosojna që aty Lamine Yamal, ja është mërky po. Okej, hajde Messi, shoot. Oh, Messi në. Ku far shuti e ka pas për me ba, se ka dhanë gol. Okej. Mos e le, mos e le. Mos e le. Pasoja këtej, qajo. Okej, shkojna, shqipe, me pjesën e. Okej, qysh po shihet veç se ja ka nis pjesë e dytë, shqipe. Ajde, shqipe, në këtë video po du me ban një farë si challenge mos me na hy as një gol prej kundërshtarëve. Inshallah e fitojna qatë challenge që po jam të e ban. Se më duket na e prishi Ronaldo. A, mos be. O, shqipe, Ronaldo shumë be i fortë. Ka. Ajtë se tash ja kalzoj unë e këtejna, shqipe. Mos jam një. Hajde mërë. Në 53 minutë është për momentin, nëse del topi jashtë i ndrojna lojtarët, se kështu s'mujna me ndru, s'mujna me nalë lojën. A, okej. Hajde, shqipe. Mos pat mërë që këtë verdh me i dhanë të kuq, jo. Hajde, shqipe, me ndru ndaj lojtar. Okej, qysh po shihet Ronaldo u ka lodh, kodra si shumë, mujna me shti që këtë 105 që është i fort. Lamine Yamal edhe kjo ka lodh, e ndrojna me Mbappe. Okej, edhe që këtë 104 është i fort. Edhe tjetër s'kena. Okej, hajde. Okej, lojtarët i kena ndru. Fresh jena me lojtar 3. Hajde mu mundu mi dhonë gol. Okej, hajde. Ta kish marrë topin gol, shqipe, sigurt. Okej, heke, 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 se po na jep golën e dytë. Okej, Batistuta! Gol! Gol, shqipe. Sa hyni që ki lojtar drejt gol, shqipe, dha. GG. GG, shqipe. Ku far gol ja kum ba. Hajde, shqipe, 1-1 jena për momentin me rezultat. Hajde mu mundu m'ja ba 2-1, shqipe. Okej, heke topin. Konte pas mas mër. Hekja mër. Oh, heke. Mas be. Ku be, shqipe. 2-1 na e bani ki. Ku be, shqipe. Okej, ja. Qysh më s'ke faul që ky? A, mos më soli se i fort është ky. Okej, ja. O. Oh, këtu një gol i tre. A më mdo këtë ka offside, po. Okej. Shqipe të meja, hajde me gjuj topin atje para se këtu mas rrezik është. E kja Haalandit se në dha golin. Okej. Rijkaard paso atje Mbappe. O, i hiki topi mërë këti. Kobe. Hajde, hajde, ma shpejt. Hekja. Okej, Batistuta. Johan Cruyff. Hajde, u ka liru Batistuta kejt. Veç Van Dijkin e ka para. Mujna mja ba që shtut. Ok, a, penal, penaltike. Qysh mërë s'ke? Oh, s'na ka dhonë penal referi. Qysh mërë? Qysh mërë s'na dha penalin? Heke. Okej, shoot, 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 shoot. Shoot mërë ma. Shoot mërë ma, o Teo Hernandez. Okej, pasoj Lionel Messi. Oh, e ka hek topin, okej. Hajde, Batistuta. Shuton. Jo. Sën shutova, shqipe. What is son? Hajde, shqipe. 2-1, më duket se u sos rezultati me 2-1, shqipe. Na ka mujt ki far jarani be. Nëse edhe ma shumë pik pat. Unë, shqipe, kam qef me lujt ma të fort. Okej, vetë 6 minuta janë dhanë. Mas mërë. Okej, ec ma shpejt. A, Kube no. Ec. Okej. Ku be? Futja atakin, kec. All attack, all attack. Hajtë mujna me dhonë që të në fund një gol. Okej, e heki topin. GG, shipe. Këna hup 2-1, po GG.